Ndarja e qiftit të familjes të mbretërore shqiptare Prins Leka dhe Elia Zaharia të rohë që i vëmendjen pa komo parë. Tek sa prite që divorci të përfundonë në salat e gjyqit, pasi si qifti njoftoj zyrtarisht në janar të këti viti, martesa tashmë e kishtë e humë funksionin e saj. Situata me styre ka agravuar duke përfunduar në komisariatin e policist. Video e përplasjes me styre në ambjetet e palat të mbretëror, që Prins Leka ka filmuar dhe më pas depozituar në polici, si dëshmi të dhunës në eti i kanë gjallu reagime të shumëta. Prince Leka dhe Elia Zaharia janë prindër të një vajze dhe tre vjeqare. Historia e tyre ka njësur vite më parë. Ata u fejua në Paris në vitin 2010. Elia në rëfimit e saj mediatike ka pohuar se princi ishte shkakur i këthimit e saj në Shqipri. Në vitin 2016, qiftu kruorzua në martes, në një ceremoni që mori vëmëndje maksimale në Shqipri dhe në shumë monarki. Katër vite më vonë erdhe në jetë vajza e tyre e cilë u pagëzua me emrin e së gjyshes së saj, mbretëreshës Geraldine. Vitet e fundit është përfolu shumë krisja e mardhënjës me shqiftit të familjes mbretërore. Dalit e tyre publike së bashku kanë munguar, dërsa shërkulloni zëra për një ndare të mund shme me styre. Në 15 janar të këti viti, ishte obori mbretëror që njëftoj zyrtarisht ndarjen me së princ Lekës dhe Elia Zaharias, në deklarat të uaj se ata kishin isur procedurat e divorcit.